se më thonë na prej fillimit i ka ardhë era këtë produkt, një produkt potencialisht suksesshëm. Tani kur kemi ardhë ma ofër premierës, na kemi pas një farë bindje që jemi në rrugë të marrë, vetëm domthonë pikpyetjet dhe dilemat kanë qenë, a kamë komunikuar, kamë transmetuar që ajo që na kemi punuar tash sa kohë me audiencën. Po më duket që ka komuniku, nuk ka qenë lehtë ky vendim që me trajtu kështu Ismar Kadaren, kështu ka marrë në turpit, kështu personazhin Alipasht e Pelenës, sepse na nuk e mitizojmë Alipashtin e Alipasht e personazhin Alipasht e Pelenës, edhe këto kanë qenë dilemat, sipas informatave, komenteve, review-jave, kritikave, njerëz e kanë përçafuq ato që kanë dashur me thonë, dhe reagimi, euforia, ehoja ndaj shfaqjes është i jashtëzakonshëm, do të thotë ka tekalu pritjet në ndonjë moment.